këtu janë skemat e këtyre, a do të realizojnë apo jo, nuk dihet, lufta është hapur, mund të fitojë edhe krau tjetër dhe gjitha pakisa që kanë bërë këto skemat më dha diabolike mund të përfundojnë këta të humbur. Nuk dihet se çfarë Këta që kanë hartuar planet. po, nuk dihet se çfarë do ndodhë, se në qoftë se do prishet struktura e sot me botës, së cilën ata e kontrollojnë nga luftrat, atëherë mund të organizohet krau tjetër dhe ti kundërvjet. Në CIA, për shembull, ka ata që quhen qeleshët e bardha brenda CIA, të cilët kanë strukturën e tyre që punojnë. Ky anoni është e njëjta gjë, është një Qeleshët e bardha janë pro shumicës apo pro po, pakicës? Janë pro shumicës. Janë kundër pakis. Janë për jetën, janë për ta zhvilluar të jetë që kemi njerëzit. Janë pro njerëzve, po. Po, të heqin prodhimin e paras nga një grup i vogël njerëzish, të cilët kanë marrë kaq shumë pasuri sepse prodhojnë ata pas atë Atëre ka shpresë edhe në fund të tunelit, ka dritë. Ka dhe kjo puna që po bim ne nuk është gjë tjetër veç se t'u ndezim disa shkëndija në kokë njerëzve, sepse shumë veta për shkakun më thonë mua, ç'a do bëjmë ne? Ç'a do bëjmë? Po ti zgjohu një rapi sy, më beso mua për këtë që po të them. Pastaj është hapi dytë. Këta gjën e parë që pyesin e thon, po ne ç'a do bëjmë? Ne ç'a do bëjmë? Po, tri mendjen ç'a do bësh, rezisto. Po që të rezistosh duhet ta kuptosh nga të vjen e keqja. Se ti se kupton nga po të vjen e keqja. Ty të thonë ri lockdown, sot i japim rrogën e ti vetë mbyllesh ati të marrësh një rrogë, ose dy rroga e ri ati si sklav brenda. Në vend të ngrihesh të përmbysësh qeverin, ti thuash jo lockdown, jo maska, jo vaksina me detyrim. Po, pyetje personazheve nga pamfleti. Cilat janë prioritetet e tua në jetë? Një podcast nga Anja.